Ju kryeni ndonjë aktivitet sportiv? Vetëm heci. Vetëm heci? Asgjë më. Po ne kështu ne shtanga, ne gir, ne mos i puna ligës më. E mos e marr bash po ja. Jo. Jo, po nuk ta bëj çikzili ligë aty? Vallai ma bëj zili po. Po ha tani. Bëj ai mos bëj ti. Po ha pra ha si thua sa fare. Po ja që do bash pa lasën do lek. Ne i pensoj të kemi. Po bëj me kusht të rrethanorin në shtëpim gjithë. Ku un jam kat 5. Më thot se çoj kapshi un post. Pa ta bër po kam një 5-6 muaj kam lënë fare. Pse? Pse lë? Po, ne po, velash. Çfarë të ka qafa? Po, më doli në qeni ditë dhe vrapova, urzova i më kafshojnë qafë dhe më është infekturë. Qafë, më më thërë se sa lje stërvitje në kapi qafa? Jo, jo. Aha. Po... Biles, kur bëjnë një stërvitje, e ndi një trupin aq mirë sa i gjem, për çdo gjë, në reks, në lvizje, në kështu, i me përtoj të... Tani ke një arsye më tepër për të vazhduar stërvitin, a e di pse? A e pe ligën dje, qa që i bënd të palestrës ligja? A, po që a i poja i mos bësht ti? Gjo. Lafet i bëjnë atë lartë dhe shkelin më të hangoma. Ata bëjnë një jetër moderne, për ne i kam tëra kushtet ata. Pa isje për të stërvitur trut ka? Thonë ata janë këta psikologët. Eci. Dhe do me eci? Po. Po mi më mirë, po nuk vje pak këshu nga vetja që të ta marri ligja dhe ti vetëm të hecësh? Po e ma mërën këthe e sa gjeri ri. Unë faktikisht hecë dhe ditë, hecë ka 5-6 km, kotë. Këto kilometre e këmë gjuhë Saliberishë, Saliberishë të rëdhë 10.000 hapë në ditë. 10.000 hapë në ditë? 10.000 hapë në ditë rëdhë Saliu, doktor Saliu. A i bënd të atjen nga... Tani është në resë shpije, po. Normal, tani nuk e di, ato 10.000 hapë mund t'i bëjë si për në Tarasë, e? Po në Tarasë, po në atje. Tarasë, po në Tarasë, po. Po sërvitja, jo t'i e pjetë, të gjatë jetën. Se ku nuk bënë servitje, blokoj trupin njëri unë. Ne jemi makineri prej minësi me shpirtë. A mendon se po kështu si ju ka menduar dhe Ilir Meta që dje po bënde servitje palestër shtanga? A mendon se ka menduar? I ka ardhur veza. Ke? Për të pjellë. Të si i bënë masajë atyre Napoleonave që i ka që. Po ju masajë në gjdo mëgjes ku ti bënë? Ne i bëjmë fukara dhe kur. Po Liga pëse më sëshu, Liga ka forcë. Ma në menën të Florinja edhe ka forcën. A, ne ham kotë, bredhim kotë. Unë i bëjë 10 km në ditë kotë. Flasë me vete. Tjetër? Po të flasësh me vete, është loj sporti? Po, do flasësht na e keqja se sport nuk mund të qoshtë që të flasësht me vete. Se. Përndaj thash. Po... Se dhe spitalet së pranojnë. Ne në pensionisa më nësë në darin partë më ongër buk, e në ato darësit në mera me aktivitet për ongër ku të gjemë deket. Pa mi më mirë, tani, si a bo Likja, ha? Likja do është duke bo shtanga dhe në këtë mosh. Pa e s'ka darin pension e goma. Duhet me dalë patirë në pension? Pa të që pensionisat janë mosha tretë, pëse të shu? Nuk janë blogari mas i vend, i ka ne nga lista. Ne nuk bëjmë aktivitet sportiv, ne bëjmë protesta për pensionet e ish minatorve. Okay. Vetëm bëjmë protesta e ish të aktiviteti jonë, dalim në për protesta, mas e ish Allah Zoti, mas e i digjon kjo gjamia të japi mëndjen e hajrit atyre 120 vagabondave që kemi në parlament. Ku e bëni stërvitjen e protestës jo? Stërvitjen e protestës ne mblidhemi në për lokale se këta së lënë dhe abjende kështu nuk të lejojnë. Po nuk lejnë këto gjithë para parlamentit. Aktivitet fizik askush nuk bën si Ilike, a? Aktivitet fizik harojnë. Ku ti bëjnë aktivitetet fizik? Shko në për resortet e palateve, 8 metro është palatin a palat. Ska fëmija ku të dalë të lozi, po se majtë e përdore. Si Likja more që shko në bën palestër? Po Likja shko në bën palestër, se Likja i mori ligodat e arit, edhe i kapi trojet, bloku u shvendos, na bloku këtu, për bloku të Giri Lalqit. Për të qenë ke gjithë këtë trup, me thonë drejtën, po a merresh ndo pak me fitness, me po, palestër? Po, unë shkete liçeni artificial. Qa loj sporti? Peshëngritje aty. Peshëngritje kam dhe biciklet aty. Është mirë dhe me thonë që njeri u kur ka këtë lirë, ta kalon ose në shpi dhe me thonë me një dhoma aty të me pajisit. Qfar ngre në shpi? Mobilit e gjitha ato, s'kam nevoj që të tirë
tjetër kënd, më thon me pagujt ashtu. E bëj me dashurën e transport. Cila është pesha që ju ngrini? Jo mbi 20 kg, ose e shtrëmbon shtyllën korrizore. Si ja bëni në marrëdhënie intime juve, nuk ngrini pesha? Po, në marrëdhënie intime unë e le gjithmonë atë sipër. Po, dhe ajo është e fortë, domethënë se ka raste që ngrem peshë, domethënë kemi vaskën, edhe shtrimi të ditë në vask aty. Edhe tani kur ajo del përpara, edhe unë që të mos rrefqas, ngren peshë ajo që ta vë këmbën te përshtiri që mos të kalon pllak aty se nuk thuaj që merrni të dy me peshë ngritja. E kemi reciproke, kemi reciproke. Gjaj mirë.